parta nga ana e kombëtarës së Kosovës. Kemi kënaqësinë që të zhvillojmë intervistën e parë pak më të gjatë me selektorin e Kosovës në judo, Driton Kukën. Përshëndetje fillimisht edhe urime për dy triumfet e mëdha në Tokio. Përshëndetje Lart, është kënaqësi që po takohemi në Tokio këtu në vendin e ngjarjes, sepse gjithçka është më origjinale dhe më e ofert për krejt shikus që në ndikë. Edhe pjesë e këti originalitet janë edhe këto kushtet të improvizuara brenda salës Budokan, ku po tentojmë të zhvillojmë këtë intervist brenda kufizimeve që i kemi si televizion jo transmitus. Kështu që po fillojmë, po tentoj me ndoshta thjesht dzu deri në fund. Në Rio ka qenë një medalje artë, në Tokio janë dy medalje të arta, a i bënë kështu matematikisht që dufish ma sukses shumë jemi? Po, normalisht po, është e pa besushme që ka ndodhë. Po nisem prej Rios edhe prej medaljes artë Malindes në një timing të shkelqyshëm të saj, kur ajo ka qenë të e dominu botën. Tokio është diçka tjetër. I kemi 5 aduta, po profilin e Majlindës nuk e kemi pas në asnjonin prej këtyn e të pesve. Kur e thëm këta, po mendoj që Majlinda mos mu pa bo e para, kishtë qenë shumë qudi në Rio, ka qenë favorit absolut, ndështë ta Japonezja ka qenë që aty ofërsoj, por realisht garuset tjera jo. Edhe dhjetë që momentin kur Majlinda është kvalifiku për finale në Rio, kur e kam poshtë Japonezën gjysë finale, kom qenë shumë i relaxum, shumë konfident, që atë sa ty hinë në meq me në finale të lojëra olimpike, na kemi bo bised jashtëzakonisht shumë të relaksume, diçka që nuk ndodhë. Në anën tjetër, në Tokio i kemi pas 5 aduta, realisht performanca e distrisë në këto 2-3 vjetë të fundit ka jep shpresën më të madhe pikrisht prej saj që të vjen medalja, por normalisht të e besu që se cili prej tyri i ka gjasat e veta, ajo s'diskutohet as pak, sepse pozita atyre në ranglistën botërore, performanca atyre në këto 2-3 vjetë të fundit, ka jep shpresë që se cili prej tyre mundet me hynë zonën e medaleve, diçka që edhe ka ndodhë, përveç Majlindës e cila me gjithat nuk ka arrit me më poshtë ato probleme që në ty e përcjellë prej 2015, po ajo është çështje tjetër, kapitull në veti, puna e Majlindës, puna e legjendës, heroinës. Unë kur flas për Majlindën gjithmonë kam emocion më shumë se për krejt garus tjerë, edhe kjo besoj që ka me qëndru të njetën, sepse ajo për mu si trener i ka sjellë gjithë titujt e mundshëm, edhe gjithë shka që ka bo për sportin e Kosovës, ndoshta edhe jo vetëm për sportin, por ndoshta edhe në anë tjera, në dimenzione tjera, ndoshta edhe politike, në të vërtet ka qenë e veçantë. Medalja e artë e Norës është vetë mrekullia. Për distrin që është bo kampion olimpike, kur kush nuk thotë wow, se realisht nëse e shohim rrjedhë shmëri në këtë në 2-3 viteve të fundit. A para se dolim të njëra, apo të tentojmë të zbërthejmë pak? Dimam lartë, se unë tash kur janisi me folës, dimë ndalë. Për arritjen e distrisë, për shkak se edhe në intervistat maherët që i kemi pas, edhe në kontaktet maherët që i kemi pas, një gjë është faktor kryesor, kur është shty, kur janë shty lojrat olimpike, për një vete kemi diskutu që është shumë të lashe distria.